Kështu duket fillimi i autostradës së re nga Kërqova drejt Ohrit. Këto janë pamje nga 12 kilometrat e para të autostradës në pjesën e Kërqovës nga Krushina e deri në fshatin Izvor. Ekipi Televizionet 21 sot po qëndron në autostradën Kërqov-Ohër. Jemi në pjesën e Kërqovës ku ndërtohet kjo autostrad për të parë se deri ku janë zhvilluar punimet dhe si po ecin punimet në këtë trase. Në këtë pjesë të autostradës po punohej, ndërsa makinerit shiheshin gjithandej. Mbi 6 tura janë ndërtuar dhe janë të kalueshme. Janë të vendosur edhe pjesët mbrojtse, ndërsa pjesa tjetër është gërryer dhe po gërryhet që më pas ta asfaltohet. Një pjesë e madhe e ansoreve malore është siguruar që të mos bie dheu. Afati për përfundimin e kësaj autostrade po afrohet, kanë mbetur edhe 4 muaj deri në momentin kur e njëjta duhet të lëshohet në përdorim për automjetet, por nuk dihet nëse do të arrihet, sepse siç mund të shihet, edhe pse është punuar megjithatë, ka edhe shumë për të kompletuar. Kjo që sa po patë dhe po shihni jam pamjet e trases nga Krushina e Kërqovës deri në fshatin Izvor të Kërqovës. Do me thënë si që mund të shihet, traseja është e gërryer gati tërësisht dhe është e kalueshme. Ka pjesë ku duhet të asfaltohen, ndërsa urat janë të gjitha të ndërtuara. Në fshatin Podviz, do me thënë më poshtë nga këtu, është edhe tuneli i parë i kësaj autostrade. Për të parë se si janë zhvilluar punimet në gjithë trasen e kësaj autostrade nga Kërqova deri në Ohër dhe deri ku janë punimet, ne kontaktuam ndërmarrjen publike rrugës shtetërore, por prej disa ditësh po presim përgjigje nga institucioni në fjalë. Mbetet për të parë nëse 31 dhjetori do të jetë dita kur në këtë autostradë të shumë pritur do të lëvizin automjetet dhe do të shkurtohet dukshëm rruga për në Ohër dhe Struk, apo do të vazhdohet afati për përfundimin e së njëjtës, siç ka ndodhur edhe në vitet e kaluara. Ndryshe, punimet për ndërtimin e kësaj autostrade kanë filluar në shkurt të vitit 2014, në qeverisjen e udhëhequr nga VMRO-DPMNE dhe BDI, dhe është dashur të përfundojë në vitin 2018. Por ndërtimi u vonua dhe ndërkohë erdhi qeveria e re. Sipas arsyetimit të institucioneve kompetente, zgjatja është kryesisht për shkak të zgjidhjes së çështjeve pronësore juridike, gabimeve në projektim dhe lëshimeve të tjera, siç janë hyrja dhe dalja në autostradë. Me një aneks të marrëveshjes, fillimisht afati i ndërtimit ishte shtyrë deri më 30 qershor të vitit 2021, dhe më pas, afati ishte shtyrë sërish edhe për 2 vitet e tjera, pra deri në fund të vitit 2023. Si pas vlerësimeve fillestare, ndërtimi autostradës nga Kërqova deri në Ohër është dashur të kushtoj 374 milion euro, por pas anekseve të shumë të shtes, ka arritur në gati 600 milion euro.